Vitet e fundit janë shtuar si përfaqet e mbjella me kultura bujqësore në Maliq, kryesisht qep dhe patate. Kjo ka sjell një ngopje të tregut e për pasoj, çmimet janë të ulta duke bërë që prodhimet të mbeten të pashitura. Nëse një vit më parë ka pasur 215 hektar të mbjell me qep, këtë vit si përfaqja ka shkuar në 275 hektar. Gëzimi Zeiri nga fshati Zvirin ka mbjell më shumë qep. A i thot se dikur kultura bazë për fermerët ka qenë molla dhe patatja. Kur ka prodhim shumë, do mos doqë, edhe nuk trishet, nuk e treq tregu kolajku. Ka shumicë malë, do punojmë. Ky vend këtë pun ka. Robert Qeleshi, një tjetër banori këti fshati, thot se fermerët janë të detyruar të shtojnë si përfaqe me të gjitha kulturat bujqësore për të siguruar sa më shumë fitim, por nga ana tjetër shprehet se shtimi i sipërfaqeve ka sjell mosshitje të prodhimit. Ky është një faktor, domethënë, i shtimit të sipërfaqeve. Mirë po edhe shtimi i sipërfaqeve është bërë për arsye sepse po spate sipërfaqe dhe po spate tonarske fitimet janë të vogla. Një fermer mesatar, në qovë se mbilte 5 dynym, tani mbjell 10. Në qovë se njeri mbilte 1 hektar, tani mbjell 2 hektar. Në qovë se sipërfaqe do jenë të kontroluara dhe do planifikohen nga bashkia dimneve si mund të jetë dhe kjo mund të ndryshoj. Kryetari bashkisë Maliq, Gëzim Topçiu, thosë se fermerët duhet të zgjedhin kulturat bujqësore që kërkohen më shumë në treg. Duhet që të rakordojnë veprimet e në fund të fundit të bëjnë mbjellje të zgjuara, të bëjnë një shpërndarje të gjithë kulturave bujqësore edhe sipas ofertës, edhe sipas fitimit, e në fund fundit kjo pasaj krijon edhe problematika nëse në këto nuk raakordohen edhe nuk ndërlidhen midis të gjitha institucioneve. Ndaj edhe në disa raste prodhimet ka teprisë të prodhimeve dhe kërkesa e tregut është më e vogël pasi ka një boom të këtyre prodhimeve ose edhe kundërta. Vetëm mollë qarku i Korçës prodhon deri në 120.000 tonë.